Antena Nord Televizion ka zbardhur të gjitha vendimet e gjyqësorit që lidhen me emrin e Sokol Mjaçaj, autori vrasjes së dy turistëve çek, emri I të cilit nuk është I panjohur për drejtësinë shqiptare. Ndryshe nga sa është cituar në media, Mjaçaj nuk është vetëm bashkëpunëtor në vrasje, por edhe pas kryerjes së këtij dënimi, ai ka kryer një tjetër vepër penale, atë të vjedhjes në banesën e dajës së tij, duke u dënuar me 1 vit dhe liruar pikërisht 1 muaj më parë. Megjithatë, kronologjia e vendimeve është e tillë. Në vendimin e datës 4 janar 2013, Gjykata Apelit e përbën nga trupi gjykues Musa Halili, Fuad Vjerdha dhe Luan Dervishi në një seancë me dyert të hapura, ku kërkuan ndryshimin e vendimit të gjykatës së parë për të pandehurin Sokol Mjaçaj nga vrasja në rrethana të tjera cilësuese në bashkëpunim me 10 vite burgim, u ndryshua duke u akuzuar për kryerjen e veprës penale të sigurimit të kushteve për të kryer vrasje, duke u dënuar 2 vite 6 muaj burgim, si dhe deklarimin e mos kallëzim të krimit, dënim për 1 viti e 6 muaj. Mjaçaj u dënua përfundimisht me 4 vite burgim. Ky vendim është kundërshtuar nga prokuroria, e cila ka dërguar rekurs në gjykatën e lartë në Tiranë, duke kërkuar deklarimin fajtor të Sokol Fran Mjaçaj për vrasje në rrethana cilësuese në bashkëpunim dhe u kërkua 10 vite dënim, por trupi gjykues I përfaqësuar nga Aleksandër Muskaj, Edmond Islamaj, Shkelzen Selimi, Tom Drejca dhe Artan Zeneli kanë vendosur mos pranimin e rekurseve të paraqitura. Pas përfundimit të dënimit, I cili nuk ka zgjatur më shumë se 1 vit, duke konsideruar dhe kohën e paraburgimit, sërish Sokol Mjaçaj ka rënë në pranga të policisë me datë 25/7/2014, pasi kishte vjedhur banesën e dajës së tij dhe gjykata apelit me trupin gjykuese Marina Rabosta, Astrid Kalaja dhe Luan Dervishi vendosen shpalljen fajtore të pandehurit për kryerjen e veprës penale të vjedhjes dhe dënimin me 1 vit burg. Megjithatë, pak ditë pas daljes nga hekurat, Sokol Mjaçaj kreu një krim akoma më të rënd, atë të vrasjes së dy turistëve çek, vrasje për të cilën do dalë sërish para togave të zeza të drejtësisë.